parë dhe ne kemi vlerësuar që duhet të kemi sot në këtë mbledhje shqyrtimi i projekt rezolutës për raportin vjetor të AKP-s për vitin 2022. Materialin e keni marrë javën e kaluar nga stafi, do thot edhe këtu besoj që është mirë ta kryjmë shqyrtimi në tre shqyrtimi i raportit me amendamente për projekt ligjin R258 për promovimin e përdorimin e burimeve tripërtërishme të energjisë. Do thot besoj që zonja Kusari është përgatitur për këtë. Pastaj kemi pikën 4 shqyrtimi i raportit me rekomandime për mbikëqyrjen dhe zbatimin e ligjit për tregtitë jashtme. Edhe zoti Hyseni besoj që është i gatshëm. Nëse pajtoheni me këtë plotësim ndryshim të renditës e kisha hedhën votim, kush është për po unë. Për shkak faleminderit kryetar, deshta vetëm të propozoj që shqyrtimi i projekt ligjit për promovimin e përdorimit burimeve tripërtërishme në ratë të vendoset si pike 3 para raportimit të ministrës së ekonomisë, për faktin se në proces të votimit ne na duhet që t'jemi në përbërim të plotë. Nëse ka konsiderat. Kam gjokon, është pjesë teknike që pajtohëm. Faleminderit. Me propozimin e zonjës Kusari për këtë rënditje të rendit ditës e hedhin votim, kush është për? Konstatoj që është miratura e ditës. Tani është pika e dytë e ditës, hedhim votim miratimin e proces verbalit nga mbledhja mbajtur me datën 13/2/2024. Kush është për miratimin e proces verbalit? Falënderit, është miratu. Tani kemi pikën e tretë të rendit të ditës, propozimin që zonja Kusari dha më herë, shqyrtimi i raportit me amendamente për projekt ligjin 08/258 për promovimin e përdorimin e burimeve tripërtërishme të energjisë. Sipas rregullit dhe kryesuesës e grupit punus, fjala i takon na paraqet ligjin dhe amendamentet, pastaj të hapim debat. Unë zonja Kusari. Faleminderit kryetar, përshëndetje për kolegë deputet, antar komisioni dhe gjithë prezent. Projekt ligji për promovimin e përdorimit burimeve tripërtërishme të energjisë, si projekt ligj i parë i kësaj natyre në Republikën e Kosovës, i ka ardhur Kuvendit të Republikës së Kosovës në tetor të vitit kaluar. Në ndërkohë komisioni ka mbajtur debatin publik, gjatë se cilit janë shqyrtuar dhe janë pranuar komente në periudhën e rregullt kohore, ndërsa si grup punus ne kemi mbajtur 5 mbledhje pas dëgjimit publik, në të cilat janë shqyrtuar një nga një amandamentet, por gjithashtu edhe është bërë vlerësimi i projekt ligji si tërsi. Aktualisht, projekt ligji i kthehet seancës për leximin e dytë, për miratimin e leximit të dytë me 57 amandamente, një numër i konsiderueshëm i të cilave kanë, janë edhe amandamente teknike, gjithsesi që kanë synuar të bëjnë rirregullimin apo qartësimin në aspektin gjyqësor të projekt ligjit, por më duhet të them se si projekt ligj me të vërtet do e ngris një hap për para dhe do e dinamizoj investimet në sektorin e burimeve të ripërtërishme të energjisë. Gjitha ato procedura për cilat ne në vazhdimësi edhe bashkë si komision kemi pasur gjatë takimeve dhe ankesave që janë bërë qoftë nga shoqata e kompanimeve që merren me instalimin e pajisjeve për energjinë ripërtrishme, apo edhe kërkesave të cilat vinë nga Sekretariati Energjisë dhe në përputhje edhe me strategjinë e energjisë, lejohen dhe lirohen procedurat për vetë konsumatorët. Gjithashtu një element shumë i rëndësishëm ka të bëj edhe me krijimin edhe lirimin e kapaciteteve të reja për burime të ripërtrishme. Unë besoj që ky projekt ligj do të ndihmoj në mas edhe zbatimin e plotë të strategjisë energjisë, të cilën Kuvendi i Republikës së Kosovës e ka miratuar. Prandaj si tillë, duke i marr parasysh rëndësinë, gjithashtu ndikimin e drejtë për drejtë që do e ketë në përmirësimin e ngritjes së kapaciteteve elektroenergjetike, në promovimin e energjisë së pastër dhe ofrimin e mundësive që në kuadër të procesit të gjenerimit mos t'i kemi vetëm kapacitetet apo operatorët të mëdhenjt, por duke filluar nga vetë konsumatorët e deri tek pastaj bashkësit të cilat janë të parapara në projekt ligj të vendbanimeve, ofrohet mundësia që të gjenerohet energjia elektrike e lirë dhe e pastër. Andaj, ju ftoj gjithë kolegëve deputet që ta miratojmë dhe procedojmë tutje për miratimin final në seancë plenare. Faleminderit. Hapim debat, a ka dikush pyetje, eventualisht ndonjë koment?
Nëse jo, atëherë hedhim në votim një herë amendamentet, pastaj në tërësi ligjin. 57 amendamente. 57, a thash 56? Projekt ligji ka 57 amendamente, me mbështetjet komisionit. Hedhim në të gjitha një zgjerit, do të thotë, bashkarisht 57 amendamente të propozuara nga grupi punus për ligjin që po bisedojmë, kush është për? Konstatoj që në miratu amendamentet, tani hedhim projekt draft ligjin me amendamentet të propozuara, kush është për? Konstatoj që kalon, atëherë më shtetur në regulative në kuvendit, projekt draft ligji vazhdan procedurat e më të tjeshme në komisionet funksionale, duke respektuar regulat dhe regulorën në kuvendit. Faleminderit, kalojmë tani në pikën tjetër të radhës që është praktikisht raportimi i ministres, eftoni ministren dhe të vije. Mjese kreuar ministre, dhe gjithë tjetë praneshëm pjesë e ekipit juj. Jemi gati me fillu? Mirë se vjen. Unë. Nderuar kryetari komisionit, nderuar deputet, së bashku me ju, sot kryen shikja kabinetit Amira Peqa, sekretaria ministrit Leonita Shabani, dhe drejtori i administratës dhe financave, zotri Agim Thaqi. Sa i përket punëve të përfunduara gjatë vitit 2023, unë raportin do të kufizohem vetëm në punët të cilat kam përfunduar deri në fund. Përderi sa për punë që kam filluar dhe vazhdojnë gjatë këti viti, do të fjasë pastaj gjatë raportimit për planet për vitin e ardhshëm. Hapi parë sigurisht që është pas miratimit në kuvend, është të strategjisë energjisë, është draftuar dhe miratuar plani veprimit të zbatimit të strategjisë, ndërsa sa i përket kornizës ligjore, kemi hartuar dhe miratuar ligjën për burimet të përtrishme të energjisë, të cilin e keni dhe sot në rend të ditës me sa e kuptova, apo e keni përfundu, faleminderit shumë. Dhe shpresoj që do të miratohet edhe nga kuvendi së shpejti në lexim të dytë dhe do të hyjë në fuqi. Dhe dy udhëzime administrative që lidhen gjithashtu me burimet ripërtrishme të energjisë, e para për promovimin e shfrytëzimit të energjisë nga burimet e ripërtrishme dhe udhëzimin administrativ për cakun e energjisë elektrike nga burimet e ripërtrishme të energjisë që janë miratuar gjatë pranverës dhe vjeshtës së vitit të kaluar. Sa i përket planeve dhe aktiviteteve të tjera, sigurisht që në vazhdimësi të programeve për përballje me krizën, një pjesë të angazhimit ka qenë në masat të ndryshme që u kanë ndihmuar qytetarve dhe kanë zbutur ndikimin e krizës energjetike dhe kanë rritur eficiencën. Gjatë vitit të kaluar, kemi pasur proceset të aplikimit si pastirjes masa 4 mbështetja konsumatorit familjar duke përshirë konsumatorit në nevoj për investime në pajisje eficiente shtëpiake dhe në sistemet energjisë ripërtrishme. Në fakt, kjo e dyta është përgatitur gjatë vitit të kaluar, ndërsa është lancuar si vjet. Këtu kemi pasur një numër të madh të interesuarve. Kemi pasur gjithsej rreth 25.000 aplikime për masat të ndryshme për pajisje eficiente, që ofshin këto pajisje eficiente elektroshtëpiake,
frigorifer, rroba lorse dhe ndorse, dhe veçanërisht kërkesa e madhe ka qenë për pajisje eficiente të ngrohjes. Kanë punuar komisionet e Ministrisë Ekonomisë, kanë punuar intensivisht, shpesh edhe gjatë fundjavëve për të arritur që në kosta më të shpejt shtyrtojnë aplikimet dhe të japin përgjigje dhe të bëjnë disbursimin dhe tani jemi në një fazë ku 1000 aplikimet e fundit janë duke u shqyrtuar dhe për masat që kanë qenë të hapura kjo do të përfundoj. Sa i përket ndarjes si pas masave, kemi pasur në fazën e parë vjet të përkrahjes instalimit sistemi djelor për ngrohjen e ujit sanitar, ku ka pasur 36 aplikime, nga të cilat 23 janë përfitues, me vlerë 19.822 euro. Pastaj, për investim në pajisje shtëpiake eficiente, robalarse, enlarse dhe frigorifer, ka qenë 4.856 aplikime, prej të cilave 1.600 janë përfitues dhe vlera e disbursuar është 783.000, rreth 783.000 euro. Ndërsa, sa i përket pajisjeve eficiente për ngrohje, që është një masë që është vazhduar nga dimri para prak, rimbursimi ka filluar vitin e kaluar dhe po fillon edhe këtë vit. Për pompa termike, numri total i aplikimeve ka qenë 1808, ndërsa 1632 përfitues kemi deri tani në vlerë 2.5 milion euro. Për kondicioner ose klimë eficiente, 16.531 aplikime, prej të cilëve deri tani janë gati 9.000 përfitues, dhe vlera është gjithashtu rreth 2.5 milion euro e disbursuar deri më tani. Për kaldo, 1.033, ndërsa për stufa 1.209 aplikime, për kaldoa dhe stufa me biomas, 1861 përfitues janë, me vlerë financiare rreth 1.26 milion euro. Për herë të parë vjetë, me përkrahjen financiare të Bashkimit Evropian, kemi lansuar edhe masën mbështetëse për ndërmarje mikro të vogla dhe të mesme, për pajisje eficiente për ngrohje gjithashtu. Këtu kemi pasur 261 aplikime që përfshin për klima eficiente 176 aplikime, për pompa termike deri në 35 kW 41 aplikime, pompa termike mbi 35 kW 13, kaldoja me biomas 7 dhe stupa individuale 1 aplikim. Ndërsa këto janë ende duke u trajtuar, duke qenë se disa prejtune marin më shumë kohë, duke qenë se janë pajisje dhe sisteme më të mba, dhe për këto mund t'ju njoftojmë për gjatë javëve, muajve në vijim. Mirë po, çfarë është me rëndësi të thuhet, është se në përgjithësi përshtypjet e qytetarëve, përshtypjet e aplikuesve janë shumë të mira dhe sa i përket procesit dhe sa i përket efekteve që i kanë përfituar nga këto masa. Besojmë që edhe për masën e ardhshme që është së pari edhe njëherë pajisjet për ngrohjet, sistemet solare për ngrohjet të ujit dhe sistemet solare fotovoltaike për herë të parë që janë lancuar si vjet. Deri më tani kemi indikacione se ka interesim dhe besojmë që në të njëjtën mënyrë si deri tani si që kanë shkuar këto thirrje do të vazhdojnë të realizohen me sukses dhe me një kënaqshmëri të lartë të qytetarëve. Sa i përket projekteve në eficiencë, shumica e projekteve në eficiencë tani më zbatohen nga fondi Kosovar për eficiencë të energjisë, siç edhe ka qenë plani dhe siç edhe është strategjia. Mirë po, megjithatë janë disa projekte të cilat janë në kuadër të marrëveshjeve ndërkombëtare të nënshkruara më herët dhe të cilat për të cilat përgjegjësinë e zbatimit e ka Ministria e Ekonomisë. Këtu përfshihen edhe projekti KEREP, që është një projekt në kuadër të marrëveshjes ndërkombëtare me Bankën Botërore. Këtu janë edhe pako e gjashtë, pako e fundit e ndërtesave e cila do të renovohet, që përfshin renovimin e 12 projekteve publike.
6 objekte brenda QKK-s, 3 spitale dhe 3 objekte administrative. Këtu punimet janë duke vazhduar në 6 objekte dhe pritet përfundohen në muajin mars, këto përfshin objektet e pediatrisë, kirurgjisë, onkologjisë, psikiatrisë e fëmijëve, intensivën psikiatrike dhe urën lidhëse në mes të urologjisë dhe kirurgjisë. Ndërsa loti i dytur ka pasur vënesa për shkak të procedurave të prokurimit dhe është dashur që të anulohet një herë ose dy procedura e prokurimit, andaj kam ngecë pak mirë, po edhe këto pritet që të përfundohen si vjet, spitali psikiatrisë në Gjakov, spitali fizioterapisë në Prizren dhe spitali i morgut në Prizren dhe 3 objekte administrative. Si pas kontratës, për lotin e parë janë planifikuar 1.2 milion euro, ndërsa për lotin e dytë rreth 1 milion euro dhe me këtë përfundon ky projekt i Bankës Botërore. Gjatë vitit të kaluar, kemi pasur edhe një numër të studimeve të fizibilitetit dhe studimeve të tjera, të cilat qoftë kanë përfunduar, qoftë kanë filluar dhe përfundojnë si vjetë. Po i përmend vetëm disa prej më të mëdhave, që kanë qenë studimi për bashkët të fizibilitetit për interkoneksionin e gazit Maqedonisë Veriore, Kosovë, vazhdim nga 2022-ta dhe masterplani për shpëndarje në gazit natyror që kam përfunduar gjatë vitit të kaluar si që ka qenë e planifikuar. Ndërsa gjatë vitit të kaluar ka vazhduar edhe studimi fizibilitetit për ngrohje qëndrore në 8 komuna, i cili është duke vazhduar ende raporti final ende nuk është publikuar. Gjatë vitit të kaluar kemi pasur edhe një numër të madh të aktiviteteve, mirë po edhe të ligjeve të cilat kanë filluar dhe kanë arritur në fazë të avancuar, mirë po nuk kanë përfunduar plotësisht. Këto do të vazhdojnë gjatë këtij viti. Përfshin hartimin e ligjit për energjinë dhe ligjin për energjinë elektrike, si dhe ligjin për regulatorin e energjisë. Ligji për energji elektrike tani më, për të gjitha këto ligje e kemi nga një draft. Ligji për energjinë elektrike tani më ka dalë në konsultim publik që nga e premtja e kaluar, dhe kjo është një prej atyre ligjeve që lidhët edhe me zbatimin e programit për ruajtjen e energjisë me MCC-in, andaj e kemi trajtuar më me urgjensë se sa dy të tjerë, dhe shpresojmë që edhe kuvendi do ta trajtojë në mënyrën e njëjtë kur të vijë së shpejti. Gjithashtu, ligjen për eficiencën e energjisë e kemi filluar më vonë se sa ligjet të tjera, mirë po edhe për këtë ekziston një draft fillestar dhe në të gjitha këto do të vazhdojmë të punojmë gjatë këtij viti. Kjo do të thotë që gjatë këtij viti deri në fund të vitit ne e mbyllim komplet reformën ligjore të energjisë me të gjitha ligjet kryesore, që janë ligji për energjinë, për energji elektrike, për regulatorin, ligji për eficiencë dhe burimet për burimet ripërtreshme, që është një ligji ri që e kemi për herë të parë, si që dini. Kjo do të thotë që pastaj mbetet vetëm ligji për energjinë termike, në të cilën do të punohet gjatë vitit të ardhshëm dhe viteve të ardhshme, dhe në këtë mënyrë rumbullaksojmë kornizën ligjore edhe në përputhje me direktivat e BE-s, siç kemi edhe zotime ndaj Komunitetit të Energjisë dhe Bashkimit Evropian. Mirë po, çfarë është me rëndësi edhe përmirësime në funksionimin e tregut të energjisë dhe sektorit të energjisë që janë të prekshme për qytetarët. Aktet në ligjore që lidhen me këto ligje, gjithashtu do t'jenë në plan për si vjet, si që është edhe hartimi i koncept dokumentit për energjinë termike gjatë këti viti në plan, ndërsa pastaj ligje gjatë vitit tjetër. Sa i përket burimeve të ripërtreshme të energjisë, një punë e madhe që është bërë tani më që 2 vite dhe po vazhdon në fazën e tretë, është vlerësimi i potencialit për të ofruar energji të ripërtishme të dispeçueshme në nivel komunal, faza e tretë e këti aktiviteti.
Këtu konsulenca angazhuar për realizimin e studimit ka viju punën që, që ka filluar gjatë vitit 2022 dhe kanë analizuar 10 lokacione me potencial për ndërtim të kapaciteteve gjeneruese të energjisë elektrike nga ERA, si dhe 2 për me potencial për ndërtim të kapaciteteve nga panelet solare fotovoltaike. Këto lokacione të gjitha janë toka publike dhe janë studiuar dhe analizuar nga shumë aspekte duke marë për bazë kritere të ndryshme, si që janë kapaciteti i rjetit të energjisë, të transmisionit të energjisë elektrike, distanca e lokacionit nga ky rjet. Sigurisht kriter përjashtues ka qenë tokat bujqësore që janë të klasës 1 deri në 4, të cilat nuk janë studiuar më tej për qëllim të BRE-ve, dhe gjithashtu konsulenca ka përdorur edhe të dhënat nga inventari evropian i mbulueshmërisë së tokave Korin për përjashtimin e pyjeve të dendura, pjesë lokacioneve nga studime e mëtejve. Mëtejme, pastaj, këto lokacione në formatin GES janë verifikuar nga agjencia pyjore, ku janë larguar edhe lokacionet dhe parcelat e dhëna me qiro nga kjo agjenci për paljet e treta, janë konsultuar më MPHI-ja dhe komunat për interferimin e mundshëm të këtyre lokacioneve me planin zhvillimor kombëtar dhe me planet zhvillimore komunale dhe hartat zonale të komunave. Survejimi me dron është faza e ardhshme, mirë po, në gjatë kësaj periude nuk kemi mundur të realizojmë për arsye se buxheti i ndarë për këtë aktivitet ka qenë i pamjaftueshëm, mirë po, kjo do të vazhdoj. Çfarë do të thotë kjo në praktikë? Do të thotë që për gjatë 2 viteve në vijim, pas identifikimit të 2-3 top lokacioneve me potencial më të lartë në toka publike, ne do të vendosim me njëherë si vjet matësit e erës dhe do të kemi matje të besueshme, të cilat pastaj dhe do të bëhen edhe studimet të tjera paraprake, që do të zhvillojmë një numër të projekteve, një pipeline të projekteve, të cilat në të ardhmen mund të shfrytëzohen dhe do të shfrytëzohen për të lansuar ankande ose për të ndërtuar kapacitete në pronësi publike ose në fond të partneritetit publiko-privat. Mirë po, përdalim prej të së kaluarës, kur këto nuk janë bërë në mënyrë sistematike dhe në fakt qeveria shteti nuk i ka pasur kur këto informata, sepse tokat vetëm janë dhënë me qira dhe pastaj investitorët e ndryshëm potencial i kanë bërë matjet, mirë po edhe këto matje nuk i kanë bërë gjithmonë si duhet, kjo na ka lënë pak mbrapa në këtë aspekt, mirë po me një planifikim të duhur dhe me informatat e duhura dhe me një qasje më sistematike, do të thotë që do të kemi një numër të projekteve të mira, të realizueshme dhe të financueshme gjithashtu, të cilat pastaj do të zhvillohen me financim privat-publik ose publiko-privat dhe në këtë mënyrë sigurohemi që i arrim caqet tona për ndërtimet e kapaciteteve të BRE-ve deri në vitin 2030. Për gjatë këti vitin, ne kemi zhvillu edhe një broshur, një pipeline të projekteve të burimeve të ripërtrishme të energjisë, të cilën kemi filluar veç ta promovojmë edhe në vende evropiane dhe jo vetëm. E cila ka filluar me ankandin e parë solar, i cili është lansuar gjatë vitit të kaluar dhe faza e aplikimit është mbyllur me sukses me 31 janar të këtij viti. Pastaj vazhdon me ankandin e erës, i cili do të jetë në toka private me lokacion të specifikuar për 150 megawatt dhe pastaj në vitin tjetër 80 megawatt të tjera të erës në prona publike në fund të vitit 2025, kjo bazuar në studimin të cilin e përmenda deri më tani, dhe një ankand solar gjithashtu prej 200 megawatt në vitin 2025. Gjithashtu janë listuar edhe projekte të cilat nuk realizohen përmes ankandit, por për të cilat do të ketë të cilat do të tenderohen nga institucionet të ndryshme në Kosovë për gjatë viteve të ardhshme, që përfshin impiantin solar në KEK prej 100 megawatt në vlerë prej rreth 103 milion euro,
50 megawatt ngrohen solare në Prishtinë, rreth 76 milion euro. Baterit 45 megawatt për Kostin dhe 125 megawatt për kompaninë e re, e cila do të themelohet së shpejti, gjatë vitit 2024 dhe 2025. Do thotë në total gjatë viteve 2023-2025 e kemi një listë projekteve prej 1.2 miliard euro në total investime ose 950 megawatt që përfshin burime solare, që përfshin kapacitetet solare të erës, por edhe kapacitetet e baterive. Me një planifikim të tillë, së sigurisht që politikbërja dhe zbatimi politikave nuk është lineare, duhet shumë kohë dhe përgatitje për të arritur të rezultatet, mirë po jemi në fazën e tillë që rezultatet kanë filluar të shihen, që kemi plan kemi pasur dhe më herët, por tani kemi projektet e qarta përpara, që do të thotë që kur prezentojmë para investitorëve të huaj, mund të prezentojmë me shumë në mënyrë të detajuar dhe profesionale. Gjë që i rrit gjasat, mirë po i rrit edhe transparencën e proceseve, diçka për të cilën kemi marur përgëzime për gjatë ankondit të parë dhe synojmë të vazhdojmë edhe në të ardhmen. Unë mund të flasë për energji gjithë ditën, po do ndalem në sektorin e tikut e kemi hartuar koncept dokumentin për kodin e ri për komunikime elektronike, se dhe kemi aprovuar agendën digitale 2030, ndër projektet, projekti më i madhë në fakt infrastrukturor, ka qenë Tech Parku në Bërnicë, ose Tech Park Prishtina, si që po quhet, që ka qenë një investim i Ministrisë e Ekonomisë në objekt të që është pron e Ministrisë e Industrisë, Ndërmarsisë dhe Tregtisë, që ka përfunduar, ka qenë një projekt i filluar moti, mirë po 2/3 e projektit janë zhvilluar gjatë vitit të fundit, gjatë një vitit të fundit e gjysë, dhe jemi shumë të lumtur që më në fundi kemi një objekt pije sektorit të tikut që edhe e kryen funksionin, mirë po edhe duket bukur dhe përshtatshëm dhe është i përshtatshëm për kompanitë dhe startupet që janë aty. Lancimi është bërë në shtator të vitit të kaluar dhe kjo objekt është dhënë nga Ministria Industrisë, Ndërmarsisë dhe Tregtisë për një periudhë 5-vjeçare në menaxhim të stikut shoqatës së tikut në Kosovë. Për projektet tjera janë bërë përgatitjet, firmat e referencës dhe do të shpallën tenderet për disa prej tyre ka pasur vënësa për shkak të prap procedurave të prokurimit dhe ankesave në OSHP, për shembull projekti më i madh që është pilotimi i rjetit 5G në ITP në Prizren, nuk ka mundur të realizohet vitin e kaluar për shkak se ka pasur një ankesë në OSHP dhe nga OSHP është kërkuar rivlerësim dhe tani jemi në fazën e rivlerësimit dhe fatkeqësisht këto shpesh praktikat të tila, përvojat të tila shpesh po e ullin eficiencën e shpenzimit të paruas publike. Lidhja me infrastruktur fikse brezgjer e pirgjeve të rjetit mobil me teknologji 5G ready për të dy operatorët edhe për Telekomin edhe për IPCOM ka qene për krahun gjatë vitit të kaluar dhe është duke vazhdu. Nga fillimi i vitit kaluar është janë lidh me infrastruktur fikse brezgjer 32 pirgje të rjetit mobil 5G apo 5G ready që është një tregus që është synuar dhe është te i kaluar. Trajnimet e të rinjve në sektorin e tikut, gjithashtu kam vazhduar për gjatë vitit të kaluar dhe janë duke vazhduar edhe tani, nuk është një aktivitet i përfunduar, por një aktivitet i vazhdueshëm dhe projektet ndryshme, ndoshta një projekt që është i vogël, mirë po që është veçanërisht me interes për ju, me kërkesë të kryetarit të kuvendit, Ministria Ekonomisë e ka realizu auditimin energetik të ndërtesës së kuvendit Republikës së Kosovës, dhe është bërë në disa opsione, kërkesa ka qenë e tillë dhe jemi dakorduar në mënyrë të tillë që të bëhet me disa opsione, duke përfshirë këto edhe me opsionin e renovimit për ta bërë një ndërtesë
Shqipëris që është net zero emitting building, eficiencë me konsum neto zero, dhe me opsionet të ndryshme dhe me bugjetet të ndryshme i kemi, jemi duke i parë mënyrat se si mund ta realizojmë përmes fundit të eficiencës apo mënyrat të tjera. Fundi i eficiencës do të ishte ideale, mirë po jemi duke i parë rrugët ligjore administrative për ta realizuar këtë, dhe në këtë mënyrë Kuvendi i Kosovës bëhet një shembull, objekt shembull i pari në Kosovë i si NZEB, edhe sigurisht që bëhet edhe një projekt shembull i përfaqësimit të Kosovës, dhe do të ishte një program relativisht i vogël në nivel kombëtar, mirë po shumë i rëndësishëm dhe po shpresojmë që mund të realizojmë. Unë do të ndalem këtu se po besoj që ju keni pyetje për t'ju lënë më shumë kohë juve. Faleminderit. Faleminderit ministre për prezantimin. Po filloj unë një herë, pastaj Armendi drejtoni ndoqët u lajmëru, ta kemi agjend. Ministre, faleminderit për raportimin të pjesa energjisë. Nuk po nalem se na tregove që ki ka dëshmëri me vazhdu, dhe unë përgëzoj për ato që e në rritë, por nuk posh në investim konkret investim në këtë sektor përveç shpalljeve që realisht nuk kanë marrë zgjidhje finale, edhe pse disa pyetje janë përsëritur. Si do qoftë, nëse ki ndonjë koment ose ke harru diçka për një investim strategjik ose kapital në sektorin e energjisë që keni realizu, ato që kena me planifiku, do të kena pjesën e debatit tjetër. Pastaj nuk posh investime kapitale të ndërmarrjet publike, për ashtu tek 5G-ja, nuk posh asnjë investim kapital tek zhvillimi i sektorit të ndërmarrjeve publike, apo sektorit mineror, apo sektorit të industrisë rrëm. Si Ministri e Zhvillimit, do të kërëj që mund të zhvillojnë vendin duke e kuvendin e Kosovës. Edhe ashtu, ajo është si, por qka i sjell zhvillimit ekonomik, për pjesën e marketingut, jetë pjesë substanciale, por në esencë investim kapital në sektorin më vital shtetit, në industri, në përpunim, në prodhimtari, nuk posh. Përveç dokumenteve që hartuara, disa për tyre i bisedojmë pak më vonë, të shofim qka na kanë cilë rezultate, si që është qështja e gasit, apo diçka, po e bisedojmë. Aja që ka po më intereson është me hy pak më konkretisht, dhe thët pika 26, për shambull, kreimi katastrit të paracitjeve zeherore të mineralit e kromit në njësin tektonike të sharët 2023-2024, këtë projekt është realizuar si pas planifikimit 2023, në VMC do të vazhdojmë punimet në 2024. Krimi katastrit për kuptoj që është mirë, po mbi cilën bazë shkencore dhe mbi cilat hulumtime dhe kush për krijon këtë databazë të paracitjeve kromite në pjesën e masivit sharrit. Kush janë kapacitetet e ministrisë që e bëjnë këtë punë të mirë? Pika 26 e juja. Faleminderit, po fillojmë me investimet kapitale. Investimet kapitale, së pari një gjë që duhet qartësuar është që investimet kapitale në sektorin e energjisë nuk i bën ministria, nuk i bën qeveria. Ato bëhen nga ndërmarrjet publike ose ndërmarrjet private. Sa i përket investimeve kapitale që janë realizuar, në KEK një projekt me rëndësi shumë që është realizuar është projekti i dilatimeve të bojlerve, që ka qenë një parakusht i projektit të tjetër për vendosin e filterve për dioksid të sulfurit. Kjo është realizuar gjatë vitit të kaluar dhe është realizuar në fakt për herë të parë një kontrat publike, është ka filluar në datën e duhur dhe ka përfunduar në datën e duhur dhe ka shkuar shumë mirë, për kundër faktit që gjatë zbatimit janë gjetur probleme dhe ka pasur sfida. Investimet kapitale nuk
nuk vin, nuk mund, e kemi thënë shumë herë më herët, edhe duhet me përsërit edhe një herë. Investimet kapitalis, domos investimet e mdojnë në sektor si energia, nuk mund të ndodhin brenda natës. Kemi pas tentime për projektet ndryshme shumë gjatë 20 viteve dhe rezultatet i dim. Për këtë arsye, është dashur dhe gjithashtu një gjë tjetër që kemi thënë, është strategia para projekteve. Në vend të fokusit në një projekt që i sjell 100 MW, 30 MW, 230 MW, është me rëndësi ta kemi strategjinë të përpilojmë listën e projekteve të tjera. Dhe këtë e kemi bërë. Dhe në fakt, fakti që janë bërë të gjitha këto siguron që jo vetëm për gjatë këtij mandati, mandatit të ardhshëm, po siguron që kemi projekte të realizueshme për gjatë dekadës në vijim e ndoshta edhe më larg. Po thuni plane e të tjera, mirë po duni me pas parasysh që për secilin prej këtyre projekteve ka faza të gjata që nga studimi i fizibilitetit, që nga projektimi i projektit, termat e referencës për projektim, termat e referencës për tenderim, pastaj procedurat e tenderimit e të tjera. Dhe pjesa më e madhe e tyre janë bazohen në marrëveshje ndërkombëtare dhe ka arsye pse është e tillë, sepse kemi grante dhe po tentojmë që në mas sa më të madhe të shfrytëzojmë grantet me që janë në dispozicion për burimeve të ripërtrishme të energjisë. Kjo domosdo do të thotë që procedurat janë edhe më të gjata dhe dorën zamër, ju si kuvend dhe si opozitë veçanërisht nuk na keni ndihmuar në këtë aspekt, po keni qenë pengesë duke mos votuar marrëveshje ndërkombëtare me muaj të tërë dhe duke zhagit projekte të rëndësishme me muaj të tërë. Si do që tjetë, kapitale që to që i kanë zhagit na? Kap qenë edhe parku solar, për shembull, që është dragit. Sa i përket investimeve kapitale, për të gjitha këto projekte që i përmenda më lartë, organitore, ka pas studime, edhe janë, është duke u vazhdu të punohet, gjithashtu është me rëndësi të thuhet që në sa i përket ankandeve për shembull, ne kemi pas për herë të parë një ankand. Edhe për herë të parë kemi vendosur bazën ligjore për të pasur ankande të tilla dhe ligji është bërë edhe në bazë të përvojës së ankandit të parë. Në këtë mënyrë sigurohemi që përvoja e mirë që e kemi pas me përkrahjen e USAID-it, me përkrahjen e konsulencës sigurisht, duke qenë se institucionet tona nuk i kanë ende kapacitetet me zhvillu projekte të tilla vet. Do të thotë që ky proces mund të replikohet në të ardhmen shumë më lehtë kur e kemi një praktik të mirë dhe një praktik të suksesshme. Siç e thash edhe më herët, te politikbërja e zbatimi i politikave, veçanërisht e projektit kapitale, politikbërja dhe zbatimi nuk është lineare, sepse donë shumë kohë, donë shumë përgatitje për me pas sukses. Sigurisht, për me i bo gjërat në mënyrën jo të duhur, për me i bo keq me qëllim a pa qëllim, për interesa a pa interesa, ato kishin shku ma letë dhe ma shpejt, mirë po nëse dojmë pas procese fer, nëse dojmë pas projekte të planifikuara mirë dhe të mbikëqyrura mirë, këtu sigurisht që marrin ma shumë ko. Si do që tjetë jam e bindon që jemi në rrugë shumë të mirë që strategjin tonë të energjisë që është këgja ambicioze sa i përket burimeve të ripërtishme të energjisë, ta zbatojmë në mënyrën se si që është planifikuar. Një gjë që harova ta përmend është që për herë të parë do të kemi një ankand të erës, si vjetë, dhe e përmend ankandin e erës, mirë po pse është ky i rëndësishëm, e para është se ankandi i erës është më kompleks se sa ankandi për energji solare. Pra ndaj kemi lënë të dytin, pasi ta kemi një ankand të parë të suksesshëm të energji solare. Dhe e dytë, do të kemi një element të partneritetit publiko-privat në këtë ankand, i cili pastaj do të jetë prap një pilot i parë, i cili do të replikohet edhe në ankande të tjera në të ardhshëm. Pse është kjo me rëndësi? Kjo është me rëndësi sepse na mundëson që grantet ose financimin e lirë, soft loans, kredite buta në të cilat kemi qasje si shtetë,
Të shfrytëzojmë, të injektojmë si grante në projekte në sektorin e energjisë, që do të thotë që pastaj e gjithë kostoja e ndërtimit kapaciteteve, ministre, me respektin maksimal, me respektin maksimal, ministre, përgjigjemi në pyetjet lutna, se po kem dëshirë se kena pyetje edhe tjera, dhe ne jemi dyra, për të thotë, tash e kemi kry pjesën e raportimit. Shumë të rëndësishme me i pos, të parasystemi të kuj, për një sektori që 20 vjet nuk ka pos një strategi, edhe është të jetë me rëndësi. Kam durim me të dëgju, po koha është me rëndësi, edhe unëve jam tash të i bo pytje. Ju e kryt pjesën e referimit. Ti bëna dy pytje, i kam dhe tri tjera. Mund shesh përgjegjme në pytje. Po. PPP-ja është shumë e rëndësi për arsye se të gjitha këto kosto nuk bartën pastaj te konsumatorët. Edhe për shëtoj që këj projekt është qaq i rëndësishëm. Për me përfundu që ta që deshme me tome që është në fakt një çështje kyçe strategjike të cilën mendoj që të gjithë edhe qytetarët duhen ta kenë parasysh, jo vetëm deputetët. Thatë me pilot në kuvendin e Kosovës nuk arrihet kurgjo. Do tjetë ndërtesa e parë që është ndërtes me emetim neto zero. Ndërko, janë 83 ndërtesa publike në të cilat janë realizuar investimet e eficiencës vetëm nga fondi eficiencës në vlerë 12 milion euro për gjatë një viti e gjysë të fundit. Fondi eficiencës ka qenë një institucion i cili është themelu në vitin 2018 dhe asni projekt nuk ka fillu me zbatu deri në vitin 2022. Është një sukses i jashtëzakonshëm. Në fund të vitit të kaluar e kemi financu fondin edhe me 5 milion euro shtesë në mënyrë që të mund të vazhdoj projektet për gjatë këti viti në mënyrë të njëjtë, dhe duke qenë se fondi është një fond qarkullues, revolving fund, ai po fillon tash që të merë të hyra edhe nga komunat ku i ka bërë investimet, prej kursimeve që komunat i kanë nga energjia, dhe kjo do të thotë që në një mos këto investimet do të mund edhe të vetë financohen nga fondi në të ardhmen. Për vitin e ardhshëm janë edhe rreth 40 ndërtesa të tjera, për të cilat është bërë auditimi energetik dhe të cilat planifikohen, në fakt jo vitin tjetër, tani më jemi në vitin 2024, për këtë vit, planifikohen edhe rreth 40 ndërtesat të tjera në të cilat do të bëj fondi i Kosovës për eficiencë energjisë, do t'i bëj investimet e ngjashme. Edhe për të pas një ide që farë do të thotë kjo, ka objekte në të cilat konsumi i energjisë ullet për deri në 75%, do të për deri në 3-4%, ndërsa zakonisht për 50% deri në 68-6%, deri në 2-3% është kursimi, është ullja e konsumi të energjisë, ose kursimi i energjisë, kështë është një ndikim i madhë. Pyetjen dhe me vazhdu jo me referimi, se unë pyetje s'po marë përgjigje, kështu përhjet kohës, unë përkërkoj përgjigje. Ndërmarjet publike, unë të dhënat me vete i kam vetëm për ndërmarjet për investimet që janë bërë me buxhet të ministrisë. Ndërmarjet publike, investimet të cilat i kam bërë vetë, si për shembull projekti i Keku që i përmenda ma herët, nuk i kam këtu sot. Ndërmarja publike vjet janë realizuar 970.000 euro, më falj, janë darë 970.000 euro, ndërsa janë shpenzuar 583.000 euro. Janë investime kapitale, ministre, këtu, apo janë... Për kapitale, po flasë, për kapitale. Ju thatë pak ma heret që qeveria nuk banë investime kapitale, tani këto mjetë janë të qeveri, sepse në nërmo republike, nuk ka realizim. Janë subvencione për kapitale. Apo pajtomi që qeveria banë investime kapitale, që ju thatë nuk banë, dhe ne i dim që qeveria i kryjnë investime kapitale. Jo, unë isha shumë e qartë. Sigurisht që qeveria banë investime kapitale, unë thash në sektorin e energjis, nuk kemi në plan të bëjmë investime kapitale, jo ne si qeveri. Një pjesë e projekteve janë me financim privat. I këthemi pytja, pra. Po, me që pytët, po e së qaroj. Projektet që po flasë tani, projekte kapitale ishën edhe disa nga ato që i përmenda ma herët, si parku i Bërnicës, për shambull, që janë realizu nga ministria. Tani po flasim për projektet, ju pyetët për projektet e ndërmarjeve publike, investimet. Në ndërmarje publike, nga buxheti i vitit 2023, për investime kapitale me marveshje i janë dhënë trepqës 970.000 euro, mirë po janë shpenzuar nga këtu 583.878 euro.
Tek infrakosi janë dhënë me marveshje 489.000 euro, prej të cilave janë shpenzuar në 245.862. Tek trejnkosi janë dhënë rreth 444.000, mirë po janë shpenzuar vetëm 28.900.000. Tek Gjakova, to kanë qenë vetëm subvencione. Tek ndërmuarje të ujrave, kanë qenë 440.000, prej të cilave janë shpenzu 57.000. Tek Kërëu Mitrovica, 70 a subvencione janë këto. Te Kërëu Mitrovica, Hidromorova, Hidrodrini, edhe te Kërëu Prishtina. Nuk e tja e këtu krejtë, fëm duke që ka pas edhe të tjera në fund të vitit që i kemi pas. A mund të kalojmë të pyetja e 26 me radhë, si thash, sepse peshof që... Sa i përket pikës 26, krimi ka dasit paraqitjeve zerore të mineralit kromit në njësin tektonike të sharit. Ky është projekt hulumtues nga shërbimi gjeologjik i Kosovës, bëhet nga stafi i shërbimit gjeologjik të Kosovës, që funksionon në kuadrë të Ministrisë Ekonomisë dhe vjen si rjedhoj obligimeve ligjore për krimin e regjistrit mineraleve si kromin të tjera dhe mundëson që të definohet potenciali i rezervave që i kemi që mund të përdoren për industri minerare me tekst të veçant tek kromi. Pra, ju po punoni në dokumentacionin e vjetër hulumtuese, sepse realisht nuk ka gjë, dhe dashur komplet instituti është duke i punu dokumentacionin e vjetër. Unë këtë e dita, veç po ata dëshirë me ndëgju nga ju, do të thotë nuk është ndaj punë, as shkencore, as teknike, është komplet shërbimi, do të mirët me problemet e arkivit të ish Jugoslavisë hulumtuese. Tash, përkalojte një pyetje konkrete, pyetja me në elaborimit juaj në raportin e punës, do të evidentimi dhe shqyrtimi i dokumentacionit ekzistues gjeologjik dhe hidrogeologjik në rrjedhat lumore. Janë realizuar tashmë shumë studime përkatëse në katër lumej të treguar si që janë, do të janë realizuar studimet kimike, mineralogjike dhe sedimenteve të lumit Lepenc, pastaj njëjtë është lumit Sitnica, Drini, Bardh dhe lumi Llap. Ka mundësi më tregu kush për i kryen këto studime, se vetën kapacitetet, ku është niveli, se studimet i kryen zakonisht nivellet akademike shkencore, ku i ka këto kapacitete dhe në bicilën referencë, në bicilat punë, hëllimtuse, po kryhen të studime. Sëpse jenë radhit mirë, me i po kështu, relativisht mirë dokë në që shike paracit. Po në esencë, kush për i kryen studimet, me qëfar baze, me cilën teknologji, kush kam bërë? Për teknologjinë dhe anën shkencore, të ju them të drejtën, nuk jam e njoftuar edhe nuk më ju përgjigj. Si kur ta kishim ditë që ka shumë fokus në këtë anë, do ta merrnim drejtorin e shërbimit gjeologjik. Sidoç që jetë, shërbimi gjeologjik i Kosovës është agjenci që funksionon brenda Ministrisë së Ekonomisë. Pikrisht këtu kemi po disa lëshime të mëdha që realisht nuk kanë kapacitete me i kry këto. Kapacitetet dhe i kompo dhe shkrimi që keni shumë probleme që nuk po do me hyn ato edhe mediatike edhe me probleme të mëdha të shërbimit gjeologjik, prandaj nëse ka studime të tilla që janë kry, për mos me gjatë debatin se realisht nuk ekzistojnë kështu, nuk është mirë me na shkruaj diçka që nuk janë të kryne, a mundi me na i qiu pikë 29 komisionit të gjithëve që të studime që keni radhit nga 1 deri në 4, dhe me po na kush i ka kry, sa studime janë kry, kush ka kry mostra në përlumej, me po studimet, ku na i qetë në raport, që në edhe studimet të shohin pak. Pastaj, në pikën 32, prapë na keni shkru diçka që nuk ka mundësi ministria me i bon. Ministria nuk kryin punë shkencore, ju do të keni parasysh. Keni shkru këtu analiza geomekanike dhe geofizike. Cëllat e në kapacitetet geofizike të studimeve të ministrisë. Ndërura ministre, mos kështu se nuk ka mundësi. Për pikën 32.
ngrita kapacitetet teknike për analizat geologike, projekti laboratorit e të tjera dhe thoni mineralogjike, kimike, geokimike dhe geofizike. Hajde këtët porat për pajtohë, na keni një gjus laboratori, keni mujtë diçka me kompliku. Amo geomekanike dhe geofizike, Ministria Zhvillimit Ekonomik me të këtë studime, që të shikrujnë halo Universiteti Prishtinës dhe asë në universitet tjetër, e lere mo ministria. Pra, prandaj, mos në shkruni diçka që vish të mushëm faqen, sepse nuk qëndrojnë. Ose dërgone të shohëm dhe unë jam me ju, atër, mund vje mirë nëse kemi arritë këtë nivel. Po jo, studimet më vishë, në që studimet i ka shkru, në që studimet i shohëm, dhe ti bojnë publike në web faqe dhe jenë që është e kretë këtë dukshme. Falënderit për komentet, për këto studimet në pikën 29, do të marim prej kolegës. Po, na i qoni edhe pas taj na jemi këtu prapë, ta komenta kemi tjetër. Pikës 32, veç për korekci, nuk po shkruan që, nuk po shkruan që janë bo analiza. Po thot, projekti laboratori i GK-s ka përfunduar dhe me këtë rast në terma teknik mund të konstatuar të bërë funksionalizimi pajisjeve laboratorike me qëllim të ngritjes kapaciteteve për ofrimin e shërbimeve për analiza mineralogjike, kimike, geomekanike dhe geofizike. Laboratori famoz i... Nuk qëndrojnë të ditë funit, nuk e kemë. Po, ato pajisje, du më thonë, kërkesa ime për SHGK-n e para, si ministre, ka qenë që të kompletohen ato pajisje që veç janë gjysmake, edhe ato pajisje ndimse që, dhe materiale që nevojitën për të funksionalizu pajisje që janë, e pastaj mund të shohim për pajisje të tjera. Kapacitetet sigurisht që nuk janë ideale, por me këto kapacitetet që i ka SHGK-ja, jemi munduar që të rëmblatsojmë disa punë të njësura e që kanë qenë të papërfunduara. Mirë, edhe një pyetje të fundit e kam edhe përjapi leje kolegëve se kësha përzullet shumë me bisedu. Te pika 21 që ju e këni paracit, hulumtimi i projekteve dhe programe për zhvillimin e komunitetit dhe çështjeve sociale mjedisore në sektorin mineral. Ka vazhdu hulumtimi i projekteve dhe iniciativave për zhvillimin e komunitetit çështje sociale mjedisore në sektor. A mund me në zbërthuj pak që të shkan është ideja, shkan që lejmi edhe komunitet, edhe hullëmtem, edhe projekte, realisht i shkru me këtus, ose që kajni ka punanin qitë projekte, sepse në sektorin mineral problemet i midishe t'i kuptaj, po mi hullëmtu projektet, nuk e di që shullëmtohen projektet. Kjo është një aktivitet i vazhdushëm i aktivitetit të departamentit të minjerave, mund të përcjelim në qëfar do që është. Po është mirë mi ditë, sepse parimisht i keni shkru, po ka gjë problem me kuptu qëka është ka zhvillohet. Një dërgoj materiale. Nuk kam pyte tjera, në përse. Urna. Faleminderit, nderuar kryetar. Ju paralajmërua pak më herët që i shtohen edhe 3 pikat rëndit ditës se cilat janë votime. Në mënyrë që t'i përshtatemi faktikisht edhe pjesëmarrjes këtu, ne propozojmë një mocion që të kryhen votimet me 3 pikat të cilat i shtuat në kuadrin e rëndit të ditës dhe pastaj të vazhdohet tutje me pikën e raportimit nëse kemi dhe me kuptimin e ministrës në mënyrë që procedohet tutje me votim. Në thëmë dhe rejtën më të mësish me shë raportimin e ministrës. Po edhe? A i kemi sot në gjelë? Po sot, po... Vetëm një mocion për qështin e rendit të ditës. Kolegët, kam mirë kuptim, i do të me hedhën votim atërë. Po, sërë, absolutë. E hedhën në votim më të qonin. Ndërruar ministrën në falë pak një nëzër. Kush është për? 6. Ka leon më të qonë. Dhe të të shumë do të me ndërru pikat ministrë. Në falë ministrë. Që qërë që nuk peleon me pritë kështu. Se i shbohë nërvaz ministrëja. Kemë mirë kuptëm. Sekretari, e për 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 për
Tani kemi formimi i grupit punus për shqyrtimin e projektligjit numër 08-L265 për registrimin e pronarve përfitus, sepse tashmë ka kaluan lezim par kë draft legj dhe në këtë relacion unë sa për informim të juj dhe të të kemi edhe një kërkes për një organizate jo qeveritare praktikisht tirës Amerikanët në mështesin e hartimin e më të tjeshtëm të draft legjit dhe në pjesën e debatit. Do të të kërkoj që ta kemi një grupë punus dhe po e përsërisë sepse ju kom informuar në bedin e kalume, do të të ka propozime për me odhejsh grupin punus në kështë draft legj, unë jeta. Faleminderit kryetar, atër unë po vetë propozuhem që të kryesoj këtë grupë punus, mirë, nëse ka të deputet tjetë jeta, interesu. Jeta, Statovci, Armend Muja, Antar, Muja, edhe Gramozi. Edhe Gramozi. Ta i murën vetë tonë venat, krejta për që e propozin vetën, pas të hapsin. Unë nuk mi propozu vetën, sepse lashtu këta së më votojnë mi propozu vetën, kështu që unë i propozaj, jasë mund është i dy jarë me propozu. Me propozu ty? Jasë, jasë mund është i. Gjëmë, unë i propozaj Polin edhe sa do të vitë. E që dhe një? Poli edhe Valentina vinë. Unë e vi në grupë përnus jashtë komisionit, do të t'ju shëshëraj gjatë tonë punës, ta shohën në mundëm për në përdojnë. Jeta sa tohë, si kështë se Armen Mija, Gosholi, Valentina, Poli. Kush është për këtë grupë punë, konstatoj që është mirë atu, falënderit. Kalojmë të këshërtimi projekt rezolutës për raportin vjetor të AKP-s për vitin 2022, materialet i keni marë dhe unë tashvesh kemë të hedhin votim, kush është për, konstatoj që është mirë atu. Kalojmë në pikën tjetër dhe thotë shërtimi pikën trejt e kemi kry, tashmë kemi shërtimi i raportit me rekomendime për mbikëqyrën dhe zbatimin e ligjit për tregjit jashtme. Zotë i sheni fjalla për ju. Faleminderit kryetar, përshëndetje për gjithë. Po, grupi punës ka hartuar raportin tani më pas një ecurie të aktiviteteve të cilat ishin jashtëzakonisht të ngjeshura, sidomos në pjesën e fundit të vitit që kaluan, vitin 2023. Gjithashtu edhe në vitin 2024 kemi punuar që të kemi një raport me dhe gjetura faktike nga tereni dhe me disa rekomandime që konsiderohen shumë pozitive me qëllim të avancimit edhe të legislacionit për edhe procedurave që ndërlidhen me palet të cilat implementojnë ligjin për tregtimin jashtë. Të gjitha materialet qoftë për gjeturat, rekomandimet për raportin e plot, mendoj që është përdorur të gjithë deputetët i keni dhe ju kisha lutur për ta mbështetur që ta dërgojmë në seancë për miratim. A ka dikush ndonjë koment, propozim, debat? Jo. Hedhim votim do të shqyrtimin e raportit me rekomandime për zbatimin e ligjit për tregtit jashtme. Kush është për? Konstatoj që është miratu dhe vazhdojnë procedurat si pas regulore së kuvendit. Po të shiki për arrumë. Jo, të një më shiki për arrumë, pra për vëtim është taj. Rezoluta. E krymë mëre? Jo, jo, kujtë, a ka për në kujtë. Aha, arrumë, po. Po, falem në shpër. Po, këni pas në shkanë pas. Pesë rëzë për vëtim është. Arrumë. Kalojmë në pikën tjetër të rëndë ditës, do thotë miratimi i projektë rezolutës për raportin vjetor të ARU-s për vitin 2022. Debati besaj që është kry, komentet kush ka dërgu dhe i tashmoj është në byllë gjitha fatë, kohor. A e hedhim votim, kush është për, konstatoj që miratohet, vazhdojnë procedurat e më të tjeshme në drejtim të zbatimit. Që fanderit edhe juve. Ministre, besoj që pak ke pushu, këthejmë të këpika që ishi. A mora që të përgjigjen e fundit për metë me në spjegu? Metë me në dërgu. Atëherë, a ka diko shtë tjetër? Dhe së mora kur gjo për nese, nështë anaj qojnë. Zatë. Mi lybë me shkrem, kusë po din me goj, bilim me shkrem, ose mi ngell kret, jam me shkrem, jam me goj, do të me kalu. O mos mi kardzu pe i përvejmit kret, do të me shkrem, shakimi bon. Një sektor për mandat duhet. Do të qysh me nëzirë, shakimi bon.
Me pas për vitin 2023, raporti, edhe planin për vitin 2024, edhe që një përshtypjeme për gjithshme, për që mjë se si raportohen gjërat më nga varësisht prej audiencave që dëshirojnë me edit, në base disa ka nevojnë me dit çdo input në proces. Për shkakun sa uzime administrative jo po, ato janë mjaft relevante, po besoj, po në shoqëri shpesh kërkohet dhe të raportohet edhe për indikatorët e performancës ose indikatorët e rezultatit, do të thonë çysh kush rezultati final, se mbase këta kanë ndikuar te çaj rezultati final, edhe njëra prej bloqeve, unë kur e vështroj ministrin, e shumë e një 3-4 bloqe kërësore. Bloku i parë është në dëmarën publike. Kështu e shumë ministrin e zhvillimit ekonomik. Edhe, për shumë, ne i monitorojmë basë raporte që i publikon edhe jo, për shumë në vitin 2020 i ke pasë 7 në dëmarën publike, vetëm 2 kanë qenë me fitim. Kurse në vitin 2023, do më 13 i kime e fitim. Do më që kështë një farë zhvillimi gogja interesant, një ministrisë, i cili për mendimin tëm në raport nuk po raportohet, dhe çështja është e kumështru për shoqëri, është shumë interes për mua, shumë interes shoqëria me ditë se si po performojnë ndërmarrjet publike, që tek e fundit janë nën autoritetin e ministrisë. Edhe neve na u kishte dashur një raport më i plotësuar në zyrtar në këtë mënyrë. Domthonë në seri kohore, ku ishin ndërmarrjet publike, sipas qarkullimit, si pas fitimit operativ, edhe ku është bilanci i tyre dhe si është rjedha, sa për i tyre i gjetët me humbje, sa për i tyre janë me fitim. Tani, une e kujtoj kanë betë vetëm edhe 4 ndërmarrje publike, ose 5 me humbje, nga 15 që kanë qenë. Për është kogja një farë zhvillimi. Besoj që këtu ka pas një farë strukturime dhe këtë durët me u raportu në raportet e arshme. E dytë është energjin. Unë e shoh energjin, shumë është një prej ministrive të linjes që merret me sektorin e energjisë. Ne nuk themi që ministria e kontrollon secilin aspekt të procesit të sektorit, por e di që ministria, megjithatë, është ministria e linjes sa i përket energjisë. Një nga shqetësimet kryesore, domthonë këtu, duket në bazën e raportimit që është një strategji e energjisë, e cila përgjithsisht ka dy shtylla kryesore. Shtylla e parë është energjia që prodhohet nga KEKO, dhe shtylla e dytë duket energjia ripërtetshme, që më duket shumë bukur e zhvilluar ose raportuar këtu. Për shkak çështja kryesore është që deri në vitin 2025 që po tentoni me i prodhu diku 600 megawatt treja energji të ripërtetshme, nëse pe kuptojun e drejtë. Edhe 630 megawatt, po deri në vitin 2025, edhe kështu po jo projektet konkrete. Njërën nga to, 100 megawatt për energji solare, ne e kemi miratu këto në komision për bugjet. Ideja është që KEKU, me sa diune, ajo djerina hiri e KEKU-t është me ushën dhe impianti për prodhimin energji solare, pashtë nga sektori publik. Une po supozoj është ankanti për 100 megawatt, apo me sektorin privat, pastaj një tjetër 150 megawatt e mbështetur nga IMF-i, po me energjin me erë, apo, pastaj është 50 megawatt me termokosin, pra energji për ngrohje, edhe pak a shumë këto për janë. Projektës dhere më tani e di se në kuvendi kemi votu. Dy për i tyne i kemi votu. Termokosin edhe KEKU-n i kemi votu në komision për bugjet e di, po seanca është e vërtet në pritje të vendimarrjes. Edhe te KEKU, për shembull, një aspekt që ndoshta unë po besoj shoqëria ka nevojë më informuar se përket prodhimit të energjisë nga KEKU. Se çka po bëhet tek aspekti i energjisë termo. 56 milionë euro kontrata një burimore, sepse edhe në shoqëri se çka një farë keq kuptimi se përket kontratave një burimore. Unë e kam pyet pak RPP-n edhe një kontratë e madhe një burimore është 56 milionë euro e nënshkruar me General Electric, i cili po i riparon turbinat e bënishit dhe bëdyshit, sa unë e kujtaj. Dhe mëna është ka qenë kështo.
duke qenë që General Electric ka qenë po ashtu instalusi aty në turbinave që në kohë të 1976, është normali që është shku me atë prodhus. Pra kjo është një zhvillim i rëndësishëm që po ashtu besoj që duhet i raportohet shoqërisë. Sikurse edhe te bloku A5, rehabilitimi i blokut A5, mendoj që e di që ka procese që raportohen dhe kjo duhet do duhet ishte shumë i theksuar në raport, do thoja. Për këtë më këshin dosht edhe mu pak informacione plëcuse A5, që se qka realisht ka ndodhë, qëfar fazë është, edhe bënishit edhe bëdyshit, në qëfar fazë e, se rinë projekte të rëndësishme. Në gjashëm, edhe projekti me MCC-in, që është këtu jënë mirë të theksume, po mungojnë në raport. Këtu jënë shumë bukur të paracitne, të mënë është që dikun 45 MW edhe 125 MW kjo projekti me MCC-in për rrujtjen e energjisë elektrike, pra, si mënë energy storage. Edhe kjo një blok shumë i rëndësishëm i energjisë elektrike. Ke këto po bon për me e rritë gjenerimin energjisë elektrike, apo ne po dojmë e rritë gjenerimin energjisë elektrike nga 6.5 teravat që e keme, po dojmë e që dikur 7.5, po së bëzaj. Tash, si pjesë e strategjisë, është edhe me minimizu pak konsumin energjisë elektrike, në njërë që të keme, dojmë një farë para speshe. Edhe mesin e masa për kërsim të energjisë elektrike, ka qenë edhe subvencionimi i household, dhe sa visrive, për kërsim të energjisë elektrike. Unë besoj që aty ka pas rezultate të prekshme. Një nga to, adi qysh, kërëmat sa ka qenë konsumë një avisrive të energjisë elektrike, në vitin 2022, delë dikot jetë 5.800 kV. Kërse tash ka rënë në vitin 2023, ka rënë 5.466, që të dhëtë ka funksionu pak kjo ideja kursimit të energjisë elektrike. Edhe për këtë na duhet po ashtu informacione shtes të prekshme, të matshme. Unë e di që Ministria me lehtësi mundet me i prodhu këto informacione, sepse janë për benefit të shoqërisë. Gjithashtu edhe një aspekt tjetër, tek humbjet e energjisë elektrike në rrjet. Vitin e kaluar kemi diskutuar gjëra gjatë, humbjet teknike dhe komerciale në kanë qenë të larta, shoqëria e din që dikorat 20% e energjisë elektrike humbet në rrjet ose vjedhët. Edhe e di që në vitin e kalu keni raportu që është kriju një task force e brendshme për me minimizu ose ulljen e humbjeve komerciale. Tash aty në basë të zërrejës, kërë ka dërgu raportin, unë e vrej që ka pasë rezultate. Të më humbjet komerciale jenë minimizu ndjeshëm, edhe ato të duhet po ashtu të raportosh, për derisa e këni pas një task force me kecim, do të duhet ishim pjese e raportit. Edhe një çështje tjetër, është tek shtylla e tretë e ministrisë, unë e gjykoj që është sektori mineral, ju po thoni që jeni duke e bërë një farë analizë të zbatimit të strategjisë minerave, që dikon përfundon në vitin 2025, edhe rrjedhimisht që ato rezultate, edhe ne ajo analiza arritjes e rezultate, nuk ishtë dashme pa dhe neve, edhe si kurse një farë ideje se qka du të botë me strategjinë minerare 2025-2035, po supozoj. A është tu planifiku kjo, po supozoj që aja është ideja. Edhe të shtylla e 4 është tek ujësielësit, edhe këtu ka shumë raporte se përket investime e kapitali që përbohë në ujësielësë ose minimizimi humbjeve, por po ashtu në duen matës kuptimin humbjet në ujësielës, që me ditë shoqëria, 55% e ujtë në ujësielës nuk fatërohet farë. është e humbur, si prodhimi ujtë që humbet, tash sa ka qenë dhe sa është synimi me u zvoglu, që kështë e rëndësishme me pas nga ministria. Edhe në shtyllën përfundimtare që pësoj është e përket të tikut, indeksi i konkurrueshmërisë në teknologji informative. Nëse si vjetë raportot që Kosova është me e para në rajon se e përket konkurrueshmërisë, e di që ka pas investime se e përket shtrirjes së rrjetit në veri të vendit,
shtrirjes. Do në kemi qasje, është punu me projektin e Bankës Botërore për Moodle dhe sektorin universitare të jetë, po më dhe që këto raporte duhet të ishtë të nështuara në shtylla si pas funksionet të ministrisë. Me 2-3 rezultate të matshme, edhe cilat në seri kohore prezentohet. Unë në të ardhëm kësha pas qef raportet me qenë të tila, si politikë bërës, kështu i këshyru na. Në basë e gjithdove prim që e merë në ministria, aty ka një farënci, unë përëm që s'ka, po për neve është qështje inputeve. Nëse ka mundësi në një raport plëcus, t'i kemi kështu me indikator kryesor të performancës. Pytja e më përfundimtare, dhe po e përfundoj këtu, është se për këtë shërbimi gjeologik. Me të drejtë kolegu, bërica pytja saj për këtë shërbimi gjeologik, po të shërbimi gjeologik neve përra duhet një shpjegim, cilë është vendi në sektorin mineral që e nxen shërbimi gjeologik, a ka mbi vendosje të kompetenca me Komisionin e Pavarur për Minerat dhe Mineralet, apo Departamentin e Minerave, shikojnë 3-4 institucione, ose agjensi të cilat bojnë ca punë në sektorin mineral, por e rëndësishme është me ditë, po ashtu dhe qëfar roli kanë universitetet në sektor, pak pyetje duhet, përgjigje duhet i kemi rreth kësaj. Çështja e laboratorit, e kam shtruar edhe një herë, që nga viti 2015 është çështja e laboratorit të shërbimit gjeologjik, ju më thatë që është kompletuar, kisha pas që mi pas një përshkrim të shkurtër, kur ka fillu kjo proces, sa ka kushtu dhe pse është dashmu neglizhu deri tash. Faleminderit. Ministre, falenderoj shumë për detajet. Ne e dje kemi marrë një material nga stafi juaj në lidhje me gjitha të arriturat që janë arritur pra në 2023, por edhe me planet projektit e vitit 2024, po besoj që ndoshta është një qëllim nga ana juaj që tek ndërmarrjet publike të lihet anash dhe të raportohet kur raportohet me raportin vjetor të ndërmarrjeve publike me gjitha detajet që edhe kolegu sa po përmendi. U konsumuan një pjesë e madhe e pyetjeve dhe çështjeve nga kolegët, po më intereson një pikë rreth pikës 11, pra një çështje sa i takon parkut të teknologjisë digjitale në Vernicë, që është inauguruar vitin e kaluar. Sa është interesimi i kompanive që të vendosen në këtë park industrial teknologjik dhe a ka filluar vendosja e tyre konform atyre ambicive që kemi, që këtë pak të kemi të populuar sa më shpejt dhe aty të kemi edhe zhvillime pozitive, qofte dhe punësim, po qofte dhe zhvillim të produkteve të kësaj natyre. Dhe çështja tjetër që do të doja ta ngrisja është masat që janë ndërmarrë me KRU-t sa i takon në reduktimit të humbjeve të ujit, në shumicën prej tyre, sa janë me sinjale pozitive, sa po japin rezultat, për arsye se shohim shumë nevojshme që KRU-ve, ministria të qëndroj shumë afër në drejtim të rritjes performancës të tyre, respektivisht reduktimit të humbjeve të ujit, por edhe ngritjes e kapaciteteve të tyre në realizim të projekteve, sepse unë mendoj me gjendjen që kemi aktuale në sektorin e ujrave, shërbimeve të ujit, KRU-ve nuk të duhej të mjaftonin parate, jo të teprojnë për investimet kapitale. Kemi raste kur në 20% shumë të buxhetit i cili është planifikuar për investime kapitale nuk është shpenzuar. Unë mendoj që ata do duhet të bënin edhe realizim projekteve më shpejt, edhe projekte të reja me qëllim që të shpenzonin gjitha mjetet, por edhe të synonin edhe më shumë mjetet. Dhe çështja e fundit që kisha pas dëshirë ta kem një informacion lidhet me ankandin e fundit për cilin në kemi marrë pra ofertat se ta kanë në pjesës në Kramovik. Perspektiva ju i kur ne mund të presim që në atë vend, atë lokacion, ne do të kemi instalimin e paneleve solare edhe do të kemi mundësi që të kemi gjenerim të energjisë elektrike dhe vendosje në rjetë. Falje, falje.
sa i përket po filloj me ankondin me që kërëut lidhen edhe me një pytjet deputetit Mujan, ndështë akur të kthejhat i bashkoj ato. E kemi aktualisht jemi në procesin e vlerësimit të ofertave nga komisioni, që do të thotë që komisioni e vlerëson nëse kompanit konkuruese ose konsorciumet i plotësojnë standardet edhe teknike, profesionale edhe financiare të cilat janë kërkuar. Ky proces besoj, shpresoj që gjatë javës së ardhshme do të përfundoj. Pas kësaj, do të ketë një ankand elektronik si fazë e dytë, ku çmimi më i ulët i ofruar nga kompanit në fazën e parë bëhet çmimi maksimal. Dhe kompanit kanë mundësi që në mënyrë elektronike, përgjatë në periudhe të shkurtër të caktuar, në kohë reale të rishikojnë ofertat e tyre nëse dëshirojnë ta ulin çmimin edhe një herë për pak. Në këtë mënyrë, kjo është një praktikë që është përdorur në disa vende të Evropës dhe ka sjell rezultate në kuptim të uljes së çmimeve. Andaj kemi para parë edhe ne kështu me sugjerimet të konsulentëve të ekspertëve. Pas përfundimit të kësaj faze do të nënshkruhen marrëveshjet me të gjitha institucionet relevante që përfshin marrëveshjen për zhvillimin e projektit me kompaninë ose konsorciumin nga Ministria e Ekonomisë dhe marrëveshjen e blerjes së energjisë me kostin, pala me kostin dhe marrëveshjen për dhënjen e tokës me qira me Ministrinë e Ekonomisë gjithashtu. Ka një periudhë... Kjo nuk ishte dhënë me marrë shumë kohë, megjithatë procedurave, këtyre procedurave gjithmonë po e kanë një dozë të pasigurisë të rrezikut për shkak të ankesave të tjera. Mirë po nëse gjithçka shkon sipas planit, nuk do të duhej të merrte shumë kohë. Pastaj është paraqitur një periudhë 6 mujore nëse nuk gaboj, gjatë së cilës kompania ose konsorciumi duhet të sigurojë të gjitha lejet e licencat e duhura. Ato që kanë mundur të merren, të lehtësohen, neve që kemi bërë, për shembull marrveshjen e kyçjes me transmisionin, neve që kemi siguruar. Tokën gjithashtu e kemi të gatshme në emër të drejtat e shfrytëzimit i ka Ministria e Ekonomisë, vetëm ja e nënshkruajmë marrveshjen për qiro. Mirë, po megjithatë ka studim të ambiental që duhet të bëhet sipas standardeve të institucioneve financiare ndërkombëtare, duhet të merret leja e mjedisore, dhe këto aktivitete do të thotë parapshihet që të plotësohen dhe pas kësaj të fillojë ndërtimi. Që do të thotë në rastin më të mirë, në rastin më të keq, në fund deri në fund të vitit ishte dashur të fillojë ndërtimi. Pastaj ndërtimi ne kemi lejuar një periudhë 2 vjeçare për ndërtim, mirë po besoj se mund të kryhet më shpejt, arsyeja pse e kemi lejuar është se ka pas disa kërkesa nga disa kompani gjatë fazës së aplikimit, që janë shprehur se aktualisht në treg për shkak të problemeve qoftë si pasojë luftës në Ukrainë edhe konflikteve të tjera globalisht edhe ndërprerjeve në zinxhirë të furnizimit, ka disa komponente që nga njëherë mungojnë në treg edhe bëmarin përshkaktojnë vonesa. Andaj kemi pas kërkesë që me zgjat pak këtë afatin e ndërtimit dhe përgjatë procesit me rekomandim të ekspertëve kemi shkuar si pas parimit që çfarë do që e rritë konkurencën, për deri sa nuk e dobëson cilësin dhe nuk ka efekt të madhë, të lejojmë të rishikohet në mënyrë që të lejohet sa ma shumë konkurencë të ketë, dhe mendoj që kjo është me rezultatin që e kemi, mendoj që është arritë, se kemi 6 oferta, për deri sa 2 në njaftojnë, 2 që i plotësojnë kushtet në njaftojnë për të pasur një sukses, një ankan sukses shumë, ne i kemi 6 oferta që do të që qasja e që i kemi pas, ka pas sukses. So i përket parku teknologjik, tani është në menaxhim të stikut, ndërsa stiku i raporton Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, si Ministri e Linjës, do të ne i kemi bërë investimin në objektin e tyre, dhe ata mund t'japin informata më të sakta, por ka filluar popullimi dhe ka pasur një thirrje që ka qenë paralel pak para inaugurimit që për start-upe,
për të aplikuar dhe përmes kësaj thirrje janë përzgjedhur 25 startupe, të cilat tani më janë vendosur aty. Mbir po numrin e saktë të kompanive nuk mund ta them momentalisht, por në përgjithësi është duke funksionuar në drejtim të duhur. Sa i përket humbjeve të ujit, një problem tepër i madh që i kemi si shtet, do të kisha thënë, të cili fatkeqësisht jo vetëm që nuk është trajtuar, por dhe është fshehur gjendja reale. Në pyetja ju ishte nëse masat që i kanë marrë kërëut kanë filluar të sjellin rezultate. Tash këtu është pyetja pak e këtu është përgjigja pak më e ndërlikuar se kaq, duke qenë se kur kanë filluar të maten në disa kompani, kur kanë filluar të raportohen si duhet, të maten dhe të raportohen si duhet, në fakt ka dalë që humbjet janë shumë të mëdha se sa që kanë qenë. Kështu që si hapi parë, ne do të kemi një, në statistika do të tregojnë rritje të humbjeve, që në fakt nuk janë rritje të humbjeve, po janë matje reale. Për shembull, tri kompani që momentalisht po mbinë në mend, ku e dim që ka pas raportime të gabushme, në hidroregionin Jugor në Prizren, Hidrodrini në Pej, Hidromërava në Gjilan, në të tri këto raste, janë evidentu, janë dëshmu raportimet e gabushme. Në rastin e Hidrodrinit, për shembull, humbjet e raportuara kanë qenë 56%, ndërsa kur janë vendosur matësit dhe është matur në mënyrë të drejt, kanë dalë mbi 70% humbjet, mduket 75%, në më tonë situata është edhe ma alarmante se sa që është menduar. Një numëri madh i kërëuve kanë fillu të, si hapi parë, të vendosin matësit, në vendet e duhura, në mënyrë që të evidentojnë ku pëndodhin humbjet, në mënyrë që t'i adresojnë pastaj. Kjo është diçka që merë kohë, dhe në të cilën edhe Ministria e Ekonomisë po bashkëpunon me ARU-n, duke qenë se ne nuk kemi një, në fakt nuk i kemi kapacitetet për sektorin e ujit, ne imbi këshurim ndërmarit publike, performancën e tëre, mirë po kemi një bashkëpunim të mirë me ARU-n në këtë aspekt. Po pajtohem me ju që kapacitetet për me zbatu projekte nuk janë në nivelin e duhur, edhe shpesh kemi situata kur projekte që janë të planifikuara në fakt nuk realizohen, kur është buxheti aty. Si vjet, ne kemi rrit buxhetin me kërkesë të komunave dhe kërkesë të ndërmarjeve publike të rajonale të ujësillësit. E kemi rrit buxhetin nga 500.000 në 5.500.000 për subvencionime për investime kapitale në rrjetin e ujësillësit, që është investimi më i lartë ndonjëherë që është bërë prej Ministrisë Ekonomisë, 10 fish më i lartë, 11 fish më i lartë se sa zakonisht. Çfarë jemi munduar të bëjmë gjithashtu është që me KRU-t të bashkëpunojmë dhe me komunat për gjatë viteve të kaluara, po veçanërisht vitin e kaluar, që ata të identifikojnë projektet dhe të përgatisin, që projektet jenë sa më mirë të përgatitura dhe procedurat e prokurimit të fillojnë sa më herët në fillim të vitit në mënyrë që të realizohet. Sepse një problem i vazhdueshëm që e kemi është që marrëveshjet nënshkruhen në fillim të vitit dikur, pastaj ata tek i hapin procedurat e prokurimit dhe deri në fund të vitit shpesh nuk arrin të realizohen investimet. Si të doni. Nëse ka një pyetje tjetër, nështë ta këshim vazhdu. Po. Faleminderit kryetare, faleminderit ministre për sqarimet dhe materialin e përcjellur. Dhe unë pajtona me faktin që të ndërmarit publike, mendoj që është dash me nëzën vend të më të madhë në këtë raportim, sepse pëse ka për të thënë. Unë po nisem pak prej disa deklaratave publike, në të cilën është thënë që tashmë pa dyshim që ka një performancë të përmirësuar të ndërmarjeve publike, dhe të cilat operojmë me një bilans pozitiv, ku në vitin 2023, pra paraqit prishmëritjen që të ketë dikon rrëth 10 milion euro fitim si total i performancës të ndërmarjeve publike, dhe rasti individuale, si kurse rasti telekomit, ku që nga 2014, pra nuk ka operu me profit, vitin e fundit, pra si pas disa deklaratave, ka projekcione në basë të dhënave që ka operu me profit, gjithashtu dhe rasti KRU Prishtinës, si cili
ka deklarata që ka pas inkasim rekord, dhe shumë aspektet të tjera të cilat flasin për një qasje të aspekteve operative, mirë po gjithashtu dhe të ruajtjes, kursimit dhe rritjes efikasitetit në tërsi. Në këtu ndërmojnë të cilat është vrejt pra një ndryshimi madhë në trend, nëse ke informacion për me elaboru se që ka kanë qenë shkaktarët kryesor, që kanë bu këtë kthesën që ndërmojnë që nga 2014 pra kanë operu me humbje, tash operoj me fitim, cilët kanë qenë ata shkaktarët kryesor që e kanë bu diferencë në raset e tila. Në qovë se nuk i keni informatat, pra ne mundëm i mi pranu edhe me shkrim nga një raport tjetër për mbledhës, ose nga raporti i ndërmarjeve publike, mirë po në qovë se keni informatat për gjithshme që me ndoni me ndoa me ndeve edhe me publiku, në tërë fjale për ju. Faleminderit shumë. Një koment që ishte i përgjithshëm mendoj të gjithë deputetëve, që folën deri tani është mos përfshirja e ndërmarrjeve publike sa duhet, dhe pajtohem për këtë. Sigurisht një arsye është se ndërmarrjet publike e kanë trajtuar në një raport të veçantë, të cilën do ta diskutojmë së shpejti për vitin 2022, po gjatë vitit, duke qenë se për të pasur, për të hartuar raportin, ne presim pasqyrat e audituara të jenë të gatshme, kjo po merr shumë kohë, kështu që ne jemi gjithmonë një hap prapa me diskutime. Po kur ta sjellim raportin për 2022-ën, do ta sjellim ndoshta gjatë raportimit, veç raportit, edhe një pasqyrë preliminare për 2023-ën, në mënyrë që të shohim më shumë efektet. Sa i përket disa prej ndërmarjeve që kanë bërë kapërcime të mëdha, Telekomi i Kosovës definitivisht është një prej tyre, do të kisha thënë i pari dhe më i suksesshmi në këtë aspekt. E ka filluar restrukturimin i pari, ka filluar investime serioze që janë duke shkuar mirë në modernizim të rjetit, në ndrimin e kodit, kalimin në 33, në zgjerimin e rjetit, në tani së fundmi ka shpallur edhe tenderin për shtrirjen e kablit rjetit optik në të gjithë Kosovën, që do të thotë që do të mundësoj që të gjithë të kenë qasje në këtë operator kablor. Te Telekomi i Kosovës, mendoj që është një faktor kyç që ka ndikuar, e kjo është një mas kritike e stafit të brendshëm që janë edhe teknikisht të përgatitur dhe për shembull kanë arritur që të gjitha këto tendere të ndërlikuara, termat e referencës për to të dizajnojnë vetë inxhinierët e brendshëm dhe monitorimin, zbatimin e kontratave mendoj që e bojnë në mënyrë shumë të mirë. Dhe kjo është një merit e tyre dhe sigurisht edhe menaxhmentit edhe të gjithë punonjësve. Mirë po, sigurisht që edhe i kam pas për trajën e qeverisë Republikës Kosovës, e cilja nuk ka ardhur rastësisht. Kemi kërkuar nga ta një plan të qartë të restrukturimit, të uljes të shpenzimeve. E kam bërë planin dhe e kanë realizuar, qoftë për mes restrukturimit, qoftë për mes pakos dalëse, të cilën e kanë marë 350 punëtorë që janë shprehur vullnetarisht për ta marë pakon, dhe kjo i ka ullë shpenzimet për rreth 3 milion në vitë. Edhe ka qenë një faktor, ka qenë një kostoj me një hershme, sigurisht, për të përbaluar në vitin e parë, mirë po pastaj kjo do të thotë që Telekomi lirohet nga një barë shtesë. Janë ullur dukshëm shpenzimet e panevojshme, për shambull në marketing, shpenzimet në qira, që kanë qenë njërë zakonisht të shtrejnëta, shpenzimet e marketingut, këto janë dy zëra që kanë qenë shumë të fryrë, kisha thënë, jashtëzakonisht shumë më herët, e që janë ullur dukshëm. Telekomi vit pas viti ka ullje të shpenzimeve operative. Me gjithë se po e përmison performancën, në shpenzime operative rreth 5.6% i ka pas vitin e 2023-ën, dhe kjo është një trend që vazhdojnë gjdo vit. Ndërsa nga anë e të hyrave, gjdo vit ka trend pozitiv, që mendoj që është me të vërtet e jarë zakonshme ajo që po bëjnë. Edhe si rezultat, vit pas viti i kanë ullur humbjet dhe në vitin 2023 fitimi është mbi 5 milion euro, rreth 6 milion euro. Fitimi cili do të reinvestohet tani në të gjitha këto projekte që i përmenda, mirë po dhe në disa të tjera të cilat nuk i përmenda. Sa i përket
Pastaj, posta e Kosovës ka një përmisim të madhë, mirë po i cili ende nuk është i dukshëm në pasqyra financiare, për arsye se që nga viti i kaluar, posta nuk i shpërndon më skemat sociale. Me kjo ka bërë që të ketë një humbje të menjëhershme të të hyrave, mirë po përkundër kësaj ka arritur që me produkte të reja dhe me ti, ta kompenzoj këtë heqje të menjëhershme të hyrave që nuk ka qenë si rezultati punës të tëre, po e ka qenë egzogjene, edhe ka arritur që të ketë një fitim shumë të vogël ose humbje shumë të vogël, të shohim pasqyrat financiare, mirë po që konsideroj që është pozitive duke qenë se ka pasur një, një efekt të tillë të jashtëm. Kam fillu shërbime të reja inovative, kam fillu investime që ende janë të vogla në flotën e automjeteve, në flotën e motocikletave, në tableta për postierët, uniforma për postierët, çanta e të tjera, që është fakt që janë të vogla, mirë po nga ana tjetër janë shumë të rëndësishme edhe për kushtet e punës së punëtorëve, mirë po edhe për paraqitjen e postës dhe frymën e zhvillimit. Këto investime do të vazhdojnë sigurisht edhe në të ardhmen sipas kapaciteteve. Tek Ibër Lepenci pastaj kemi një ndërmarrje që ndër vite ka pasur humbje rreth 2-3 milion, përderisa për herë të parë pas vitit 2008 ka pas fitem gjatë vitit të kaluar. Këtu kyç ka qenë menaxhimi i shitjes së energjisë elektrike. Deri në vitin 2021 dhe një pjesë të 2022-s ka qenë një kontrat me një çmim shumë të ultë e cila e ka pamundësuar Ibër Lepencin që të shfrytëzoj që të inkasoj të hyra dhe të shes në energjinë me kushtet të tregut. Dhe por këtë e ka bërë, energjinë që ka mundur të shes jashtë kësaj kontrate e ka shitur në treg dy vitet e fundit, edhe kjo ka qenë një faktor që ka arritur të inkasoj shumë më shumë dhe të ketë fitim. Tek kompani trajanuale të ujësielësit, mendoj të gjitha, pa përjashtim, ka pasur rritje të faturimit edhe ka pasur rritje të inkasimit. Dhe ka pasur edhe raste specifike të pagesave të borgjeve të mëhershme ose të kyqeve të kompanive të mëdha, që nuk kanë qenë duke paguar ujë ose nuk kanë qenë duke paguar për trajtim të veturina, për të ujrave të zeza ose në format të ndryshme kanë qenë duke ikur sistemit në një farë mënyre. Edhe këtu ka pasur fushata në të gjitha kërëut, mendoj, veçanërisht do të veqoja kërëu Gjakovën, Hidrodrinin për gjatë muajve të fundit në Pej, Kërëu Prishtina gjithashtu deri diku ka pas rezultate, po për këto besoj që mund t'i diskutojmë në një rast tjetër kur flasim për ndërmarrjet publike më detajuar, duke qenë se nuk i kam informatat me vete. Sa i përket Për 2022-ën, besoj në mbledhjen e ardhshme të qeverisë, 2022-ën, po 2022 do t'ja shtojmë edhe një rezultat preliminar për 2023-ën, sepse pasqyrat, duhet i presim pasqyrat të audituara të ndërmarrjeve publike për ta bërë raportin final. Po kjo e diskutum ma herët. Nëse kemi mirë kuptim, t'i kalojmë ndërmarrjet, pra tash se pe kuptojmë. Jemi ofër, na vjen raporti. Na vjen raporti për ndërmorje dhe flasim mbi bazën e asaj që kemi. Po kthejmë si koment mbi këtë që e that, ndoj që u përmendën shumë aspekte pozitive, që besoj që ka vlerë janë edhe pjesë e këtij raporti, siç kishte edhe rasti i Telekomit, të cilat ka pasur një trend të dhëmshëm. Pra nëse i shikon të dhënat në 2016 ka pasur 51 milion euro humbje. E sot me ndëgju që viti 2023 është përmbyllur me 6 milion euro fitim, pa dyshim që fletë shumë edhe për punën e brendshme, edhe për stabilitetin e brendshme si ndërmarje, po edhe projektet që në vazhdimësi po shihen për nga aspekti investimeve kapitale, si kurse marveshja me kompanit famshme ndërkombëtare, si kurse rasti Ericsson që ka të bëj me përmirësimin e rrjetit e aspektet të tjera,
për një kompani kaq të rëndësishme, me kaq potencial ekonomik, si dhe me një rrethon e cila ka qenë dhëmshme për vite me radhë. Ne besoj që pjesë më në detaje do të mund të diskutojmë kur vjen edhe raporti, mirë po pa dyshim që e vlerësojmë edhe faktin që ndodhë disa dhona preliminare raport me ndërmarit publike. Faleminderit, atëherë po kthehem te pyetjet e sektorëve të tjerë të deputetit Armand Muja. Është pajtohem edhe ky është një konstatim nga disa deputet që jo të gjitha arritjet dhe zhvillimet janë të përfshira në këtë raport. Kjo mbase edhe për natyrën e sektorëve që një pjesë e aktiviteteve janë tek ndërmarrjet publike ose te institucionet të tjera, mirë po sidoqë të jetë pajtohem që nga ana e rezultateve do të mund paraqiteshin shumë më mirë se që janë paraqitur në këtë raport. Sidoqë të jetë më vjen mirë që me po i ngrit një si pyetje dhe mund të sqarohen këto çështje të rëndësishme. Sa i përket projektit, sa i përket projekteve në termocentrale, projekti me General Electric për modernizimin e turbinave të B1-shit dhe B2-shit është me të vërtet një projekt të jetë i rëndësishëm, sepse përveç që rritë sigurin e furnizimit, do të arrisë efektivisht kapacitetin për rreth 30 megawatt në të dy bloqet së bashku, sepse duke rritë eficiencën do të thotë që me të njëjtat, duke e modernizu, do të thotë që me të njëjtat turbina, me të njëjtën sasi të qymyrit mund të prodhojmë më shumë. Kështu që përveç kësaj sigurisht që sigurinë e furnizimit dhe këto ndaljet e paparashikuara sigurisht që do të ulen dukshëm. Ky projekt, zbatimi i këtij projekti, mirë po dhe projekteve të tjera, si për shembull investimeve në kullat ftohse, që gjithashtu në kullën ftohse, është gjithashtu shumë e rëndësi për termocentralin Kosova B, por janë edhe disa investime të tjera relativisht më të vogla, po prapë të mëdha, milionshe, të cilat nuk po i di përmend, shtarë se janë shumë teknike, po të gjitha këto janë planifikuar të bëhen, të realizohen në kohën kur të ndalen bloqet për vendosjen e filterve. Vendosja e filterve është në bazë të një projekti me Bashkimin Evropian që financohet nga BE-ja dhe procedurat e prokurimit për zgjedhja e kompanisë të tjera, konsorciumit janë bërë nga BE-ja. Fatkeqësisht, nga njëra anë, megjithëse ne i kemi kryer të gjitha detyrat në kohë, siç thash, perfekt në kohën e planifikuar, KEKU e ka realizuar dilatimin e bojlerëve vitin e kaluar, për shkak të vonesave në zinxhir të furnizimit në tregjet globale aktualisht që ndodh, konsorciumi dhe disa çështje të brendshme të konsorciumit që ka qenë fitues në tenderin e shpallur nga BE-ja, na është komuniku se konsorciumi nuk do të mund të realizoj projektin gjatë vitit 2024 si që ka qenë planifikuar. Kjo do të thotë që përveç ati projekti, duhet të shtyhen detyrimisht edhe kjo projekti modernizimit dhe të tjerat, në mënyrë që të mos i ndalim bloqet dyher pa nevoj, po të jemi më eficient. Për fatë të mirë, General Electric ka pasur mirë kuptim dhe është dakorduar që ta shtyjë punën pa ndonjë penalti siç është planifikuar ta bëjë në vitin 2025. Mirë po, në këtë aspekt e kemi këtë vonesë që është jashtë duarve tona, mirë po, kështu thjesht ka ndodhur për arsye komplet të jashtme. Rehabilitimi i blokut A5 është gjithashtu një projekt shumë me rëndësi për siguri të furnizimit. KEKU e ka tani më një draft të shprehjes interesit, të cilin do të na prezentoj neve si ministri gjatë kësaj jave, ose javës tjetër. Dhe plani është që të hapet shpallja e interesit, kompanit të kenë një periudhë rreth 2 mujore, ose konsorciumet, një periudhë rreth 2 mujore ku mund të vizitojnë termocentralin, të marrin informata teknike shtesë dhe të japin komentet e tyre, duke qenë se është një punë shumë e madhe dhe ndërlikuar teknikisht. Dhe pastaj dokumentacioni i tenderit i plot të lancohet pas kësaj periudhe. Do të thotë presim që në gjysmën e parë të vitit kjo të përfundohet, sipas informatave të fundit që i kam nga KEK nga disa javë më parë. Sa i përket programit me MCC-in,
si që dene, kjo është një program i cili dhe programet e MCC-s janë të dizajnuara në mënyrë të tillë që kanë një numër parakushtesh dhe përgatitjesh që janë shumë strikte. Dhe zakonisht hyrja në fuqi është 2 vite pas nënshkrimit të marrëveshjes. Megjithatë në rastin e Kosovës ne kemi kërku, mirë po dhe ata kanë qenë të gatshëm, që ti përshpejtojmë sa më shumë punët në mënyrë që hyrja në fuqi të bëhet 18 muaj, jo 24 muaj pas nënshkrimit të marrëveshjes. Kjo i bie në prill të vitit 2024. Jemi në rrugë të mirë për t'i plotësuar të gjitha parakushtet. Miratimi i ligjit për burime të ripërtrishme të energjisë, në fakt të cilin besoj që tani më do t'a bëjmë së shpejti në kuvend, besoj që kjo është një parakusht i cili do të përfundoj. Themelimi i kompanisë e cila do të ketë në pronësi bateritë, është një parakusht tjetër, edhe këtu dokumentacionin e kemi gati, dhe besoj që në mbledhjen e ardhshme të qeverisë do t'a miratojmë. Pastaj i kemi edhe disa kushtet të tjera, të cilat nuk janë për hyrje në fuqi, por një fazë të më vëndshme, edhe këto janë duke shkuar mirë, për shembull lancimi i ankondeve, miratimi i ligjit për energji elektrike, gjithashtu është shumë e rëndësishme që përmenda më herët, kjo është një kusht për hyrje në fuqi, dhe po punojmë që në fund të prillit, siç ka qenë e planifikuar, të hyj në fuqi projekte, programi, ndërsa lancimi i tenderve për baterit të bëhet në fund të vitit 2024 dhe në fillim të vitit 2025, mirë po duke ekspertët po sugjerojnë që të dyja të bëhen për një herë, në mënyrë që interesimi i kompanive të jetë më i madhë, se jemi në një kohë kur kjo është një projekt që është shumë në trend me trendet globale, dhe të gjitha shtetet tani edhe në Evropë, mirë po edhe në kontinente tjera, po ndërtojnë bateri, që do të thotë që konkurenca është e fort, andaj edhe ne po mundohemi që ta bëjmë sa më atraktiv projektin për kompanit që do ta ndërtojnë, dhe po synojmë që të dy tenderet për të dy baterit të lancojmë së bashku që tjetë më atraktive. Sa i përket kursimit dhe efekteve të tjera, keni të drejtë, ne si ministri me gjithë se për nevoja tona i përcjellim zakonisht, nuk i raportojmë, mirë po mendoj që mund të themi me siguri që ka pas efekte, edhe si rezultat i kampanjave për kursim, edhe si rezultat i kampanjave për eficiencë. Për shembull, nëse e shohim, një indikator që ne kemi për cilë, është konsumi i ambisrive ndër vite. Edhe këtu e kemi parë që mesatarja e konsumit, sigurisht, po. Sepse në Kosovë gati 20.000 orë të reja, shtëpi ose banesa, shtohen gjatë vitit. Andaj, konsumit total mund të jetë pak, mund të jap indikacion të gabushëm, pra ndaj e shohim konsumin mesatar në ndër vite. Dhe këtu e kemi parë që, ku është, po, konsumi mesatar i familjeve që kanë qenë duke u rritur në mënyrë jashtëzakonisht të madhe në periudën 2017-2021, për 17% është rritë, tani është ullë për 7% brenda veç 2 viteve 2021-2023. Në vitin 2022 ka pas 4.3% ullje në krahasim me 2021 dhe 2.9% të tjera në është ullur konsumi mesatar gjatë 2023-ës. Kjo do të thotë që jo vetëm që është stabilizu kërkesa e anvisrive, më parish duke ullur, e që është shumë pozitive dhe në fakt është arritje për te asaj që ka kemi shpresuar kër i kemi bërë kampanjat dhe kër i kemi bërë kampanjat edhe për eficiencë edhe për konsum të energjisë. Nga ana tjetër të konsumi, gjithë një më shumë po vjen prej bizneseve që reflektojnë rritjen e aktivitetit ekonomik. E kemi pas, për shembul, pjesëmarjen e bizneseve në konsum ka qenë kishte ullur në 32.9%, është rritur për gjatë mandatit tonë vetë pas vite, duke arrit 35.9% në 2023.
Sot thot nëse shikojmë sistemin elektroenergjetik në përgjithësi, kemi një stabilizim të kërkesës nga anvisrit, në fakt ulje mesatarisht të kërkesës nga anvisrit, rritje të kërkesës nga bizneset që reflekton aktivitetin ekonomik dhe që është ajo që e dëshirojmë, dhe në anë tjetër kemi edhe ulje të humbjeve, teknike komerciale që është tejet me rëndësi, si që e thatë edhe jo. Ne kemi pasur një komunikim në kuadrë të përpjekjeve për adresim të krizës, kemi pasur edhe kontakte dhe bashkëpunime me të gjithë aktert relevant. Kemi kërkuar nga kompania distribucionit, KEDS, që të ketë kontrola shtesë për vjedhjet energjisë elektrike, dhe ata i kanë raportuar në baza javore për gjatë vitit të fundit, i kanë pasur mbi 250, mesatarisht, dikon rreth 250 vizita për çdo muaj, dhe janë identifikuar prej tëre, ndoshta rreth 30 mesatarisht, ta shifrat, mos më citoni për shifrat të sakta, se nuk i kam të llogaritura, po kështu po më kujtohen indikative. Do thot, janë identifikuar një numër i madh i vjedhjeve të energjisë, mirë po e kemi pasur edhe një tryezë të nivelit të lartë, me të gjithë ministrat relevant, ministrin e punëve të brendshme, me policinë e Kosovës, me këshillin prokurorial, me këshillin gjyqësor, me ministrin e drejtësisë, KEDS-in, KESK-on, ZRE-in, të gjitha institucionet relevante, që mendoj që kanë ndihmu me rrit, me ngrit vedijen për këtë çështje. Për shembull, gjatë takimit e kemi parë që edhe vetë gjyqtarët në disa raste ose prokurorët nuk e kanë ditur, nuk kanë qenë të vedishëm që kur ju vjen një rast i trajtimit të vjedhjes së energjisë, që në fakt nuk po e trajtojnë një rast të vjedhjes së energjisë nga donjë kompania ose dikush, por efekti është që në fakt po vidhen konsumator të tjerë të cilët e paguajnë, përfshirë edhe ata vetë. E mendoj që edhe kjo ka pas një farë efekti pozitiv që të gjithë ta kuptojnë që nëse dikush e vjedh energjinë, në fakt ne të tjerë që e paguajnë faturën e rregullt, jemi duke e paguar edhe për ata. Jo, energji e vjedhur në fakt po paguhet prej të gjithë nesh, dhe mendoj që edhe kjo ka ndiku pozitivisht. Për strategjinë, po. Kjo shumë shpërëndësi. Pra, që po thoni është kështu. Jënë tre shpenzus kërësor, ose të, jënë avisrit, edhe biznes komercial ose industrial, pa ka shumë që është të pëjbjerë. Te avisria, dikën pej vitit 2016, kërën vitin 2020, ka pas një rritje eksempë, dikën pej 2200 gigawatt, ka shku në 100 gigawatt. Do të thotë 1 gigawatt janë shtu për konsum, edhe pse vitet para prakën së shtu heq, ka qenë stabile. Ka shtu, jo që po të thoni, se fakt këtu e kemi edhe ne në bastë të dënave, dhe ndërshëta ishtë dashë për raportu sector-wide approach, do me pas një qasë i këtë sektorit, dhe tash në vitin 2021 ka qenë 3139, në vitin 2022 3116, në vitin 2023 3100, pra është stabilizu. Shumë është një nga lajmet, besoj, një nga rritjet më të mëdha të sektorit është kjo. Në ndërkohë që kur është stabilizu, bizneset kanë fillu me shpenzu më te, pra është kjo mesajë që po e marim. Po. Tash, ju tha që për gjitho vetë shton ka 20.000 orë, edhe ajo pasaj ta prish, si me honë në total, mund të prodhoj figura jo reale. Por ne e marim mesatarin e shpenzimit për anvisrim. Dhe kjo mendoj që është një indikator që na tregon se sa kanë dhënë efekt masat e subvencionimit të energjisë. Një ndërhyrje këtu, mos e po flasim për indikator. Konsideroj sin këtë që po e thoni te çështja e anvisnisë. Do ta keni parasysh edhe indikatorin që shumë ekonomi familjare mo nuk janë. Vetëm dy vitet e fundit kemi mbi qindra mija njerëz që kanë dhënë nga Kosova dhe edhe indikatori i largimit të njerëzve nga Kosova ka bo që ta stabilizoj konsumin energjisë familjeve. Pra nuk mund të shohim shumë se rezultat nëse nuk e kemi edhe indikatorin e të larguarve dhe të atyre që kanë pasivizu qështën e konsumit familjare sot janë në përendim.
Sa ta konsumojnë, veç konsumojnë për endem, jo në Kosovë. Jo, nuk është në fakt kjo efekt i emigrimit. Ne i kemi, kjo ka qenë edhe në seancë plenare, është ngritur disa e nga disa deputetë, dhe me gjithë se e kam sharuar, prap ka vendosur nga deputetë të tjerë është ngritur si çështje, por dua ta sqaroj, këto për llogaritje që i thamë, dhe për llogaritje të tjera janë duke i llogaritur edhe ata të cilët i kanë hequr, të cilët kanë konsum të energjisë elektrike zero. Sidoqoftë, mendoj që edhe po ti përfshim edhe ata që e kanë konsumin zero, prej në situate ku kemi pasur rritje mesatare prej 17% në ulje mesatare, në ulje prej 7% brenda veç 2 viteve, mendoj që është e pakontestueshme dhe në fakt ky është një lajm, pajtohem me ju që është mund të jetë lajmi më i mirë në sektor të energjisë në dekadën e fundit, sepse një rritje e tillë e konsumit në mënyrë të jashtëzakonshme që nuk është normale, që ka ardhur veçanërisht si pasojë e heqjes së blok tarifës në vitin 2017 dhe si pasojë e përdorimit të kaldave elektrike jo eficiente që janë shumë të përhapura tek ne, janë përhapur shumë sidomos pas 2017-s vazhdimisht, edhe kanë sjell një eksplodim të tillë të kërkesës, i cili nuk e ka vetëm pasojën e rritjes së importit, e ka edhe pasojën tjetër të rritjes së nevojës për investime në rjet. Sepse kemi lidhje që shfrytëzohen vetëm 20% për gjatë vitet, mirë po, për shkak të nevojës për të përballë me një kërkesë kaq të lartë prej pajisjeve eficiente gjatë dimrit, duhet të investohet shumë në rjet të distribucionit, e këto janë të gjitha pagesat të cilat përfundimisht konsumatorët, të gjithë konsumatorët i bartim. Do të thotë efekti është i, ka efekte të shumë feshta, negative, të cilat evitohen me këtë ulje të konsumit edhe që besojmë që do të vazhdoj edhe më tej. Kemi pasur 10.000 familje që kanë përfituar nga subvencioni për pajisje eficiente 2022-2023, dimrin. Tani me si vjet i kemi edhe rreth 16, 17, 18 të shohim sa po bëhen deri në fund, 18.000 familje janë këtu që përfitojnë nga subvencionet. Mirë po, e kemi parë që edhe vedia është rritur dhe konsumatorët kanë filluar edhe vetë të zgjedhin pajisjet eficiente. Të dhënat e doganës për shembull i kemi marrë dhe e kemi parë që është rritur importi 16% i pajisjeve eficiente. Është rrit, është ul, po sigurisht, kemi qenë duke importu kaldoja elektrike, tash po importojmë pompa termike. Do shta një mledhe të radhës, më takimi edhe ZRN, edhe Kostin, edhe Ministrin, kretë aktër të energjisë, edhe ta bojmë një diskutim. Deputeti Shalja e ngriti një hipotezë që ta kjo mund tjetë për shkak të migrimit, ne e kemi një kundër hipotezë, fakt levizit dhe të blaja kanë qenë në vitin 2015, mirë po kjo nuk e ka ullë, do mos dhe shumëresh. Qështja kërësorë është ne si politikë bërës, pa marë prasyrë subjektet politike, e kemi për të tyrë me gjithë njërë më të mirë në konditat të kufizimeve që i kemi, cili regullim shumë brezor mund të funksionoj më mirë në Kosovë. Mu më nxetë, në basë të dënavë që na i ofro ZRE, mu më nxetë që ka pas stabilizim të konsumit. Pra në kuptimin është ndalu rritja eksponenciale, se në munges të zgjedhërimit të energjisë elektrike, se di që shumë bëllu për posë për mes i portit. Mendoj që këtë mund të diskutojmë bi bazën e të dënave, edhe të shonë ka jenë gjetit. Unë nuk jam të shme analizu, po vishë me morë dhe faktorin e migrim, dhe mi krasu me 2015, pëse jo? Po dhe me morë faktorin e importit, pëse jo, dhe konsumën, rritën e konsumit, me atë ka një rritën e konsumit, dhe normalisht edhe importin e energjisë. Këta faktor janë, unë po pajtona që do të mi trajtu, po jo mi po vetëm një në nënë të pasyres, me daljes, që është normalet që... Të gjitha këtere, të zonë ja dedikojmë... Absolut, por jo me nëjë pasyru gjithmonë vetëm një në nënë të me daljes, sepse efektet do të mi po reciprokisht, unë jam për mi po këto dhe me po efektin. Unë i gëzohëm rezultatëm nëse janë. Unë kam dyshimet e mija që disa faktorë nuk i ka trajtu ministria dhe realisht rezultatin në malë grafiko të qëtë qështja dhe në zonat. Jo, veç, unë e këtë qështja në zonat. Po më dura me testu.
Dhe më lidhja shkakore në dërmjet vendimaris në politikë përje dhe rezultatit, aje që farë më njështë një tarifat, ristrukturimi tarifave dhe dyën masët. Mund të kjetë edhe diçka tjetër, të kushtot që është koha më e mirë, të kushtot që ka pasë migrim, po këto duhet i lokalizojmë, në që njështë i politikë përje më e mirë, mund më njështë kjo. Por qështja këtu nëse mund të shpjegoni pak edhe këtë masën e varfrisë e energjisë dhe cilat masa kanë qenë të mara për subvencionimin e energjisë elektrike të këtë familjet e varfra, sa ka pas përfituksi.